Ju se dini këtu në Agroprodukt. Agroprodukt është kompanija cila u themelua në vitin 2002 dhe cila merret me kultivimin dhe mbledhjen në natyrë të bimëve mjekësore aromatike. Qëllimi i themelimit të kompanisë ishte ndihmesa e popullatës në aspektin social, do të thotë që të ndihmojmë njerëzve që të mund të nga natyra të marrin produkte dhe të sjellin tek ne edhe të marrin përfitime materiale dhe njëkohësisht ne ta furnizojmë tregun evropian me këto produkte. Jemi kompani prej 2002, si kemi 50 punëtorë, e kemi aktiviteti shtrim në përkrit Kosovën, e kemi 25 pika grumulluese dhe diku rreth 3200 fermer që përfitojnë nga sektorit që neve operojmë. Jemi të certifikuar me certifikatën organike dhe tregu jonë është tregu i Evropës që e furnizojmë me 95% të produkte tona të tëtë jënë produkte për eksport. Ne në kompaninë tonë kemi të punësuar një numër të madhë punëtorëve cilët i përkasin moshës së re dhe arsyeja pse punojnë të rritë këtu është për arsye se puna është shumë atraktive dhe kitë bëjmë me natyren. Dhe tëtë rinia sët e dënë natyren, e dënë aktivitetin në natyrë edhe këto bimë të bojnë t'jesh i lumëtur kur të punojsh me tu, për arsye se përfitojnë njerëzimin nga këto bimë. Kjo është arsyeja edhe të rritë cilë punojnë tu e kanë një komoditet, për arsye se kanë paga dinituese, edhe me tu mund të ambojnë familjen pa pikë problemi. Edhe nuk hezitojnë që të talonë Kosovën, edhe për kundër asojnë se trendi është në levizje jo vetëm Kosovë, po gjithkun në përbutë.